Shpallja e rezultatit të zgjedhjeve parlamentare të 6 tetor në Kosovë duket se do të marrë më shumë kohë se sa pritej. Megjithse procesi i numërimit të votave të ardhura nga diaspora tashmë ka përfunduar, Lëvizja Vetëvendosje ka kritikuar Komisionin Qendror të Zgjedhjeve për mos numërimin e plotë të votave, duke kërkuar që të numërohen edhe rreth 1700 vota të diasporës që kanë pritur në Kosovë pas datës së mbajtjes së zgjedhjeve më 6 tetor. Lëvizja Vetëvendosje thotë se vendimi i Gjykatës së Lartë të Kosovës, e cila gjatë javës me një vendim i dha të drejtë ankesës së tyre, duhet të zbatohet për të gjitha aflet votime që kanë ardhur nga diaspora, ndërsa ka lënë të hapur mundësinë që të drejtohet sërish Gjykatës së Lartë të Kosovës. Numërimi i votave të diasporës të ardhura pas mbajtjes së zgjedhjeve, rinumërimi disa vend votimeve dhe votat nga Serbia të ardhura përmes postës kanë nxitur reagimin e disa partive politike, të cilët kanë shprehur shqetësimin për krijimin e një precedenti dhe ndryshimin e ligjit për zgjedhje. Me gjitha ankesat e shumta të partive politike, zgjedhjet e parakoshme parlamentare të 6 tetorit sipas vëzhguesve vendase ndërkombëtar ishin udhëhequr mirë dhe në mënyrë transparente në pjesën më të madhe të vendit. Por që nga bajtja tyre, ky proces ka filluar të zvarritet për shkak të ankesave të shumta për paregjithësi në numërimin e votave. Zyrtarët e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve thonë se ende nuk e dinë saktë kur do të mund të certifikojnë rezultatet e zgjedhjeve për shkak të ankesave të ndryshme të partive politike. Zgjedhjet e 6 tetorit paraqiten në ndryshim të madh në skenën politike dhe sipas rezultateve paraprake, Lëvizja Vetëvendosje kryeson e pasuar nga Lidhja Demokratike. Përfaqësuesit e të dyja subjekteve politike po zhvillojnë takime në kuadër të grupeve punuese për të shqyrtuar mundësinë e parafrimit të programeve të tyre që do t'i hapte mundësinë një marrëveshje për bashkëqeverisje. Megjithëse të dy subjektet ishin dakorduar për bashkëqeverisje, Lidha Demokratike e Kosovës ka thënë se nuk do të diskutojë në nivel të lartë politik me Vetëvendosjen pa u certifikuar rezultatet e zgjedhjeve. Përfaqësues të shoqërisë civile në Kosovë kanë ngritur shqetësimin për zgjatjen e certifikimit të rezultateve përfundimtare, pasi që sipas tyre po dëmtohet një proces i mirë votimesh dhe po rrezikon të ndikojë dëmshëm edhe në procesin e ngritjes së institucioneve të reja të Kosovës. Për Zërin e Amerikës, Leonard Shevo, Prishtinë.